Pas takimit me kryeministrin Kurti, i dërguari i posaçëm i SHBA-s për Ballkanin Perëndimor Gabriel Escobar, i dërguari i posaçëm i BE-s për dialogun Kosovë-Serbi Miroslav Lajçak, kanë vazhduar takimet me lider politik në Prishtinë. Ata fillimisht u takuan me presidentin e Kosovës Vjosa Osmani, e cila citohet duke thënë atyre se vetëm dëshkimi i grupeve kriminale mund të çojë në një stabilitet të qëndrueshëm dhe afatgjat. Presim që institucionet ligjzbatuese të bëjnë punën e tyre në përputhje me ligjin, në mënyrë që grupet kriminale përgjegjëse për dhunën të përballen me drejtësinë, u tha Osmani zyrtarëve të lartë sipas njoftimit të zyrës së presidentes. Gjatë takimit, kryetaria e shtetit përmendi mundësinë e organizimit të zgjedhjeve të reja në veri të vendit. Escobar dhe Lajçaku takuan dhe me përfaqësuesit e partive opozitare në Kosovë. Pas të takimi, kryetari i Partisë Demokratike të Kosovës Memli Kresniqi tha se nuk është diskutuar për opsionin e zgjedhjeve. Ai shtoi se nuk i ka parë kurrë më të shqetësuar ndërkombëtarët. Zotin Escobar dhe zotin Lajçaku diskutuan për zhvillimet e fundit, ku dëgjuam qëndrimet amerikane dhe evropiane që tashmë janë të njohura dhe ku po ashtu përsëritet me qëndrimet tona. Si Parti Demokratike e Kosovës, vërtet shqetësimi për situatën aktuale është i madh. Ne po shohim që nuk ka një lëvizje përpara, ka një situatë e cila është duke dëmtu Kosovën në kuptimin e raporteve të saj ndërkombëtare në radhë parë me partnerët strategjik. Po futemi me një situatë bukurshtetësuese për Republikën e Kosovës, edhe për më tepër të paqartë. Shqetësuese për shkak gjendjes së relacioneve që Kosova i ka me latet e saj, e të paqartë për shkak të mungesës së planit dhe gatishmërisë së kryeministit të Kosovës për dakordim me aliatët tonë. Escobar dhe Lajçak u takuan dhe me listën serbe, më pas ata udhëtuan drejt Serbisë.